Dersa në Göttingen të Gjermanisë është gjetur një mënyrë originale për të dhënë shfaqje për publikun. Parkingu nën toksor i godinës së teatrit është kthyer në skenë të aktorëve, ndërsa spektatorët shihen shfaqjet nga makinat e tyre. Për shkak të pandemisë, teatrot në të gjithë Evropën u mbyllën, përveç njërit, ku ende vijon të luhet ndonse underground. Në Deutsches Theater në Göttingen vijon të interpretohet vepra metoda, jo në sala, por në parking. Shfaqja është bazuar në pjesën Corpus Delicti, shkruar nga Julie Tse, duke u zhytur thellë në shqetësimet e izolimit. Ne luajmë në tokë në parking sepse nuk mund të luajmë në skem për shkak të distancës sociale. E me të drejtë ne krijuam diçka shumë të veçantë. Çdo kush ulet në makinën e tij, mban dritaret mbyllur e kështu shmanget edhe kontakti fizik. E nëse shumë teatro private kanë probleme për të paguar stafin, kjo nuk ndodh me teatrat publike siç është Deutsches Theater. Qyteti Göttingen siguron pagën për anëtarët e tij. Në këtë projekt të veçantë underground u përfshin 24 nga 26 aktorët e teatrit. Unë mund të shoh aktorët, por megjithatë jam i vetëdijshëm që ka dy herë izolim. Nga ana tjetër, tingulli i dërgohet direkt në makinë dhe në këtë mënyrë krijohet një afërsi shumë e ngushtë. Madje edhe intimitet. Njerëzit e din shumë mirë këtë mos përputhje, sepse kjo ishte një nga shqetësimet kryesore gjatë javëve të fundit, si të menaxhohet afërsia dhe distanca. E shfaqja titulluar Metoda tregon ftohtë se si shoqëritë transformohen nga një virus. Njerëzit pësojnë mutacione, distancimi shoqëror shndron qenjet njerëzore në zombi. Një temë aktuale e ndërthurur edhe me një atmosferë spak të zakon, cili është thelbi i njerëzimit dhe qenies njerëzore, kur dhe si mund humbas, cila është marrëdhënia midis lirisë individuale dhe nevojave të kujdesit shëndetësor shoqëror, ishin pyetjet e ngritura nga aktorët. E shfaqja mund të shijohet në vetëm 12 makina e sigurisht për momentin nuk është e lehtë të gjesh bileta.